Tribura në shtëpinë e parukierës Marsida Qataj. Skena që shihet në ngjarjen që ka ndodhur në Kavaj, ku mbeti vrar 41 vjeçari Dritan Haxholli, është e denjë për kinematografi. Tribura dhe një grua u ndërprenë teksa po darkonin në shtëpinë e kësaj të fundit nga ish i dashuri Dritan Haxholli. Në banesën e saj shihen kuti picash, kanaçe birash dhe ushqim mbi tavolinë. Një pjatë është e vendosur mbi tavolinë që mund të jetë përdorur edhe si tavolë për hirin e cigares, por policia dyshon se është përdorur për të konsumuar kokainë. Në pamje shihet edhe një plugur i bardh mbi divan, por ende nuk dihet nëse është kokainë apo jo. Pluhuri i bardh në koltuk, e gjithë kjo, fest në shtëpinë e parukierës Marsida Qataj u ndërpre nga viktima, i cili shkoi dhe qelloi me Kalashnikov dhe më pas gjeti vdekjen, pasi ish polici e vrau me armën e shërbimit.